Autoritetet zvicerane arritën të zbulojnë autorin e krimit të rënd që u mori jetën 4 personave në qytetin e Vuerenlingenit. Trupat e viktimave u gjetën të shpërndar në një pallat në zonën veriperëndimore të Zyriut, duke përjashtuar mundësinë e insulmit terrorist. Zëdhënësi policisë lokale pohoi se burri 36 vjeçar kishte motive personale dhe e vrau me armë zjarri vjerrin dhe vjerrën e tij. Më pas ai mori jetën edhe kunatit dhe fëmijët e kësaj familje. Pasi kreu masakrën ai u vetvra. Ndërkohë autoritetet zvicerane kanë marrë në pyetje bashkëshorten dhe fëmijët e autorit të krimit për të zbardhur se cilat ishin motivet që e shtyn për të ndërmarr këtë veprim tragjik. Burimet tregojnë se çifti prej kohësh jetonte dindar dhe kjo ndoshta ishte një nga arsyet që kishte shkaktuar gjendjen e depresionit të 36 vjeçarit.